Komiteti i veteranëve të luftës antifashiste nacionale shqiptare të Durrësit ka organizuar një takim me rastin e 76 vjetorit të konferencës së Pezës. Pjesëmarrësit u njohën me organizimin, zhvillimin dhe vendimet historike të kësaj konference për zhvillimin e luftës antifashiste nacionale shqiptare kundër pushtuesve fashist. Sot, në kuadër të 76 vjetorit të zhvillimit të konferencës së Pezës, neve bëjmë këtë përkujtim dhe pjesëmarrjen tuaj edhe të gjithë pjesëtarët e organizatave dhe shoqatave të civotrën që ndrojnë vlerat e lartësit. Edhe pse jemi pas në vites me zhvillime të vërtetshme politike, deri në ndryshime të sistemit ekonomik shoqëror, rëndësia dhe shkëlqimi i kësaj konference nuk është vendosur. Përkundrazi, për kohën që umblodh dhe për çka prodhoi ajo, është e parazgjeshur me mandshtinë e kuvendëve apo kongresën mbarkombëtare. Në këtë takim është bërë akordimi i titullit pasardhës i veteranëve për prefektin e qarkut të Durrësit Roland Nasto dhe deputetes Klodiana Spahiu. I jepet shokut Roland Peçi Nasto, dëshmia pasardhësit veteranit Lamçit, prefekti i qarkut tonë. Konferenca Pezës u zhvillua me 6 mars të vitit 1942.